Operatorët turistikë që ushtrojnë aktivitetin e tyre në jug të vendit me pjesëmarrjen edhe të shoqatave turistike, kanë kërkuar rishikimin e ligjit mbi turizmin, si dhe heqjen e vizave me disa shtete të tjera, shtetasit e të cilve shprehin interes për vlerat historike dhe kulturore të vendit tonë. Kjo kërkesë u shtrua në diskutimet e bëra gjatë takimit të organizuar në Vlorë, lidhur me mënyrat dhe strategjitë për zhvillimin e turizmit në Shqipëri. Dhe si vjet kemi paraqitur një kërkesë më të zgjeruar dhe për disa shtetësi të tjera, të cilat paraqesin interes për shoqatat. Në këto momente jemi në përpjekje për të rishikuar ligjin. Lidhur me aksionin e Inuk për gjatë vijës bregdetare, Vaso Bedini, kreu i shoqatës operatorëve turistik, bëri me dije se antarët e saj nuk janë kundër kthimit të zonës në identitet, por është e nevojshme t'i drejtojnë qeverisë për të shpalosur projektet për sezonin veror 2014. Pavarësisht kësaj ne kemi qenë deri diku pro një risistemimi apo një plan studimi të mirëfillt për rajonin e Jugut. Që shumë nga kolegët tanë janë të stresuar dhe të demoralizuar, disa nuk mendojnë se do të rezistojnë kësaj valës së prishjeve, disa janë akoma në terë informacionit, çfarë duhet të bëjnë, duhet të fillojnë pregatitjet në për subjektet e tyre, apo do të presin se mos prishen. Zonat historike dhe monumentet e shumta kulturore që zotron vendi ynë janë pikë rëndësishme ku duhet të fokusohet turizmi. Duhet negociohet me qeverinë që një turist që të vijë të mos vi vetëm për të fjetur, po të paktën kalaja e Ploqës, kjo e Kaninës, Zvorneci, e ca pikat tjera, duhet të sistemohen me rrugë dhe me guida turistike që të ketë Ciceron dhe të vijë se ai s'vjen vetëm për të fjetur. Ndërko që në ndajnë gati 3 muaj nga çelja e sezonit turistik veror, situata duket jo fort e mirë në pamjen që ofron bregdeti Jonian.